Zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma, ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndihni prokurorët që po hetojnë dosjen e privatizimit të kompanisë OSSH tek çekët e ÇEZ kanë thirrur për të dhënë dëshminë e tij dhe shkëlzem Berishën. Emri i djalit të ish-kryeministrit doli në dosjen voluminoze me dëshmi që mblodhi Komisioni Hetimor Parlamentar. Djali i ish-kryeministrit deklaroi se të ardhurat e tij nuk kanë lidhje me privatizimin e OSSH-s. Rruga e pandërtuar drejt Gjinarit në Elbasan ka çuar në pranga dy ish-drejtorë të përgjithshëm të rrugëve, Andi Tomën dhe Dashamir Gjikën, me urdhër të prokurorisë Elbasanit u ndaluan dhe dy ndërtues dhe një mbikëqyrës, të cilët dyshohen se kanë kryer vjedhje dhe shpërdorim të detyrës Top Channel, pyeti banorët që e frekuentojnë këtë rrugë për ditë. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj dhe prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku firmosën një marrëveshje bashkëpunimi për luftën kundër krimit me ngritjen e disa strukturave të hetimit në prokuroritë e rretheve dhe të krimeve të rënda. Por nga marrëveshja ajo që del është një dublim i prokurorisë speciale të SPAK-ut që nuk është ngritur ende. Mirëmbrëma të gjithëve, mëtej në këtë edicion do të ndiqni. Një ish polic grek i forcave speciale është arrestuar i akuzuar si vrasës me pagesë i shtetasit Devi Kasmi në Tiranë. Ish efektivit të forcave speciale elene ju kapën disa armë dhe një sasi e madhe parash. Bashkë me të janë arrestuar edhe disa persona të tjerë. Vrasja mendohet se ishte një larje e sapesh e trafikut të drogave të forta. Bashkia e Dibrës i është rikthyer punës pas dhunës që përfshiu punonjësit e saj 2 ditë më parë. Kamera e Top Channel ishte në mjediset ku ndodhi konfrontimi fizik, si edhe intervistoi të dhunuarit, por edhe qytetarët. Qeveria nis projektin e rilindjes në fshat me mbështetjen financiare për 100 fshatra, ku synohet të rijetësohet ekonomia dhe agrobiznesi. Voskopoja është një nga 100 fshatrat e projektit, por atje është ngritur një ndërtesë betoni mes shtëpive tradicionale me gur që ka hasur kundërshtimin e banorëve. Prokurorët që po hetojnë dosjen e privatizimit të kompanisë OSSH tek çekët e ÇEZ-it kanë thirrur për të dhënë dëshminë e tij dhe shkëlzen Berishën. Emri i djalit të ish-kryeministrit doli në dosjen voluminoze me dëshmi që mblodhi Komisioni Hetimor Parlamentar. Vetë djali i ish-kryeministrit i ka mohuar akuzat. Mbrëmjen e së njëjtës, shkelzen Berisha ishte në prokurorinë e Tiranës. Djali i ish-kryeministrit Berisha u thirr nga organi akuzës për të pyetur për çështjen e privatizimit të operatorit të sistemit të shpërndarjes. Thirrja e shkelzen Berishës ju la detyrë prokurorisë disa javë më parë nga gjykata e Tiranës, që refuzoi mbylljen e çështjes dhe e detyroi prokurorinë të rihap hetimet për këtë privatizim. Privatizimi i OSSH-s në vitin 2009 tek kompania çeke ÇEZ u bë objekti një komisioni hetimor parlamentar, në përfundim të të cilit socialistët thonë se shtetit ju shkaktua një dëm prej 414 milion eurosh. Socialistët akuzuan se procesi i privatizimit ishte fiktiv, me fitues të paracaktuar dhe me favorizime që vazhduan edhe pas marrjes së kompanisë nga çekët. Shkelzen Berisha dhe Sali Berisha u paraqitën përpara komisionit parlamentar, por duke refuzuar të japin dëshmi para Tauland Ballës. Nëse ish-kryeministri e cilësonte shpifës, djali i tij Shkelzeni deklaroi se kryetari i komisionit ishte në konflikt interesi pasi ishte dënuar nga gjykata për shpifje në dëm të tij. Shkelzen Berisha është një ndër emrat e rreshtuar në raportin përfundimtar të Komisionit Hetimor, shoqëruar me kërkesën për procedim penal për vepra të refuzim për të dëshmuar dhe ushtrimi i ndikimit të paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike. Top Channel i kërkoi një prononcim Shkelzen Berishës, por nuk morën përgjigje. Djali i ish-kryeministrit përmes një postimi në Facebook deklaroi se aktiviteti, të ardhurat, puna dhe veprimtaria e tij nuk kanë asnjë lidhje me privatizimin e OSSH-s. Dy ish drejtor të përgjithshëm të rrugëve, Andi Toma dhe Dashamir Gjika, kanë përfunduar në pranga për tenderimin e rrugës Elbasan-Gjinar. 9 persona të tjerë janë gjithashtu në hetim. Andi Toma dhe Dashamir Gjika, të dy ish drejtor të përgjithshëm të rrugëve, kanë përfunduar në pranga si të dyshuar për shpërdorim detyre. Në masën e sigurisë arrest me burg apo detyrim paraqitje janë edhe 9 persona të tjerë. Prokuroria dyshon se të gjithë këta shtetas kanë shpërdoruar detyrën apo kanë vjedhur gjatë tenderimit të rrugës Elbasan-Gjinar dhe rehabilitimit të këtij aksi rrugor. Përveç Andi Tomës, ish drejtori i përgjithshëm nga 2008 deri në 2013 dhe pasuesit të tij Dashamir Gjika, që drejtoi autoritetin rrugor deri në vitin 2017, janë arrestuar edhe administratori punimeve Recep Tarba,
dhe 2 administratorët e firmës që duhet të kishte kryer punimet, shtetasit Kujtim Hysa dhe Agron Hysa. Në vendimin që Top Channel disponon thuhet se vlera e investimit kap shifrën e mbi 416 milion lek, por më pas e gjithë vlera ka shkuar në 500 milion lek, që duhet të investoheshin për asfaltim dhe vendosje sinjalistike. Por me gjithë fondin e konsiderueshëm rezulton se punimet nuk janë kryer. Ekspertët e pavarur të kërkuar nga prokuroria thonë se në total, dëmi ekonomik ka një faturë prej 170 milion lek. Sipas prokurorisë dhe 5 kolauduesit që duhet të konstatonin në përfundim të punimeve fiktive, se çfarë kishte ndodhur në terren, kanë shpërdoruar detyrën. Ata kanë paraqitur fakte të rreme duke përshkruar si ekzistues asfaltimin e rrugës, vendosjen e sinjalistikës dhe të bordurave anësore. Vetëm ekspertiza e dëmeve që kreu prokuroria për këtë rast ka një faturë prej 18 milion lek, që është paguar nga shteti. Dosja e Gjinarit është një nga dosjet që ka qëndruar pezull për një kohë të gjatë në prokurorinë e Elbasanit, dhe kur ishte drejt mbylljes u hoq nga dora Armanda Xhaferit që ishte prokuroria që po hetonte. Kjo çështje dhe 2 dosjet për kompanin Kurum u rikthyen në hetime intensive në më pak se 1 muaj më parë. Por çfarë ka ndodhur me aksin Gjinar-Elbasan që çoi në pranga i zyrtarët e rrugëve? Segmenti u përurua në 2011, por një vit më pas u shemb dhe izoloi rreth 10.000 banor. Bruna Kërçuku ishte sot mes banorëve që përdorin këtë rrugë për ditë. E inauguruar në vitin 2011, rruga Elbasan-Gjinar shumë shpejt do të shfaqte probleme në disa pjesë të saj. Në vitin 2012, vetëm një vit më pas, kjo rrugë u shemb pranë fshatin Shelcan, duke izoluar krejtësisht zonën e shpatit me rreth 10.000 banor. Po, kalojmë bërditu dhe është rrugë e vështirë, është kjo rrugë vetëm se lëviz. Do të bëhet diçka, jemi banorë të saj zone. Do të rivendosim edhe tapetin përfundimtar për të gjithë aksin Gjinar-Elbasan. Pra do të riinvestohet në këtë? Sigurisht që do të riinvestohet. Një devijim në atë kohë mundsoi lëvizjen e banorëve dhe më pas u mundsua një zgjedhje tjetër provizore, që është kjo që ju shihni sot. Në rreth 1 kilometër lëvizja e mjeteve vazhdon të bëhet me vështirësi. Rruga Gjinajt është gjithë problematike nga nga Shkumiri deri në qendrën turistike në Gjinajt. Rruga më parë u prish se sa u bë. Si mendoni ju, i kujt është faj për këtë gjendje? I qeverisë. Shteti. Kizien më shushoj këtë dhe nëna lanë shumë. Kush e mori ndërzim të rrugë? Prokuroria dyshon se parat që duhet të përdoreshin për ndërtimin e kësaj rruge janë vjedhur. Bëhet fjalë për rreth 5 miliard lek të vjetra, të cilat duhet të përdoreshin për sinjalistik dhe asfalt. Ndërkohë që sinjalistika mungon krejtësisht, asfalti është ky që shihni sot. Banorët e kësaj zone kalojnë këtu çdo ditë, ndërsa shpresojnë një jetesë më të mirë edhe fal turizmit, por jetesa e tyre vazhdon të jetë e vështirë për faktin se nuk mund të ketë turizëm pa infrastrukturë, e nëse vërtetohen dyshimet e prokurorisë për vështirësitë e tyre, fajin e ka korrupsioni. Bruna Kërçyku. Bashkia e Dibrës i është rikthyer punës pas dhunës që përfshiu punonjësit e saj 2 ditë më parë. Juli Ristani ishte në mjediset ku ndodhi konfrontimi fizik, si edhe intervistoi njërin nga të dhunuarit, por edhe qytetarët. Pas përplasjeve të dhunshme brenda Bashkisë së Dibrës, institucioni duket se i është rikthyer punës me një prani të dukshme policësh rreth e qark godinës. Gjitha, ata që na u deshën i morën gjitha. Okej. Një kat më sipër, shenjat e dhunës janë ende aty. Pikërisht në këtë kat, në katin e 3 të Bashkisë së Dibrës ndodhi sherrri masiv ku u përfshin rreth 20 vet të pajisur me mjete të forta deri në shkoping bejsbolli, ku mbetën të plagosur 4 persona. Kërkuam një prononcim nga kryetari i Bashkisë Muharrem Rama, por nuk ndodhej në punë. Versionin e tij të historisë kryebashkiaku e dha në Facebook, ku fajsoi drejtuesit lokal të PDI-s se po i bëjnë rezistencë reformës së tij në administrat. Lëvizja që i dha shkas së dhunës ishte zëvendësimi i shefit të burimeve njerëzore Shabanu Klala, një njeri i PDI-s, me një njeri të socialistëve nga Tepelena, shtetasin Drini Mataj. Arsyeja reale e largimit tim nga i post ishte sepse nuk i përshtatesha dot asaj qëllimeve të kryebashkiakut. Ka kërkuar që të bëhen emrime të cilat janë në kundërshtim me ligjin për shërbimin civil. Konkretisht të bëj komandime, pa respektuar procedurën. Që do thotë, lirohesh në një vend punde, ai kërkonte ta komandoj dhe pastaj bëhej procedura. Po ky atëherë është një proces i diktuar. Koordinatori i PDI-s për Dibrën, Altin Koltraka, akuzon socialistët se kanë shkelur marrëveshjen parazgjedhore, që solli fitoren e kryebashkiakut socialist Muharrem Rama. Që dalim te dhuna, do të shohim dhe arsyet pse u arrit të kjo dhunë. Nisi me prishjen e marrëveshjes,
dhe me shkarkimet dhe me vredjet që u dha personave të PDU-s, Iso Pletër dhe këto njerëz dolën në rrugë. E justifikon kjo dhunën e përdorur në ambientet e bashkisë Dibrës? Absolutisht, kjo nuk është e justifikueshme. Një prej viktimave të dhunës ndodhet ende në spital. Specialisti i auditit të bashkisë Sektor Daci, 48 vjeç, babai 3 fëmijëve, tregon ngjarjen. Kanë qellu me dru, me shkop bejsbolli ishte po. Kush e kishte shkopin? E kishte ky një bitri, është punës bashkie, e unë çudita. Edhe mund të kishte 10-20 veta mbrapa. Drejtori i burimeve njerëzore që ka qenë përpara, ka fut njerëz pas një lloj kriteri. Njerëz që kanë marrë rrok me të lartë, me shkollë të mesme dhe nuk vinin në punë fare. Me sa di, ka drejtora me diploma falsa. Ne kam kushëri, domethënë gjynat shpreh, po prezent ka qenë, nuk mund të them që ka qenë duke godit njerëz, por ka qenë në turmën. Kush? Nënkryetari i bashkisë. Nënkryetari i bashkisë Ernold Cani është arrestuar dhe gjykata dha për të masën burg pa fat. Në rrugët e Peshkopis, qytetarët kanë mendimin e tyre për ngjarjen. Mirë të ne, kjo është fut demokracia. Ne duam të gjetim lajme të mira, jo lajme të dhunshme. Dibra është patriotike, nuk duhet të bëjmë ata punë, na vjen keq na vjen. Me gjitha ka zgjidhje, jo me forcë. Unë jemi pa punë. Dhe gjithë pa punë këtu, 70% kemi bulevard. Dhe nuk di kur gjithë çfarë bota administrat. Burrat nuk rrefen me dru. Dibra çate ka. Papunësia në bashkinë e Dibrës shkon deri në 45% të forcës aktive për punë. Në këto kushte, tepësia e pushtetit mbetet e vetmja mundësi punësimi për shumë kënd, por tepësia është e vogël, kurse auria e madhe. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj dhe prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku firmosën një marrëveshje bashkëpunimi për luftën kundër krimit që duket se dublon prokurorinë speciale të SPAK-ut që nuk është ngritur ende. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj dhe prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku firmosën të premten një marrëveshje bashkëpunimi për luftën kundër krimit. Për tetuar grupet kriminale në prokuroritë e rretheve dhe të krimeve të rënda do të ngrihen disa struktura ku do të angazhohen rreth 30 prokuror. Veprat penale që do të tetojnë përfshin edhe ato të nenit 135 fraksion 2 kushtetutës, që janë veprat penale të korrupsionit dhe të krimit organizuar, si edhe akuzat penale kundër presidentit të Republikës, kryetarit të Kuvendit, kryeministrit dhe zyrtarëve të tjerë të lartë. Mirë po pikërisht, ky është objekti i strukturës posaçme antikorrupsion SPAK, që pritet luftoj korrupsionin në radhë të politikës dhe gjyqësorit, por që ende nuk është krijuar, sepse prokurorët e SPAK-ut duhet emërohen nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, KLP, ngritja e cilit edhe ajo është e bllokuar. Marrëveshja mes ministrit Xhafaj dhe kryeprokurores përkohshme Marku parashikon që prokurorët që do të angazhohen tani në luftën kundër krimit do t'i nënshtrohen vetëm një kontrolli nga prokuroria e përgjithshme, ndërkohë që prokurorët e SPAK-ut duhet t'i nënshtrohen vettingut. Marrëveshja parashikon që do të jetë prokuroria e përgjithshme që 5 ditë pas firmosjes duhet caktoj prokurorët në këto seksione për hetimet në kuadër të operacionit Forca e Ligjit. Ajo që del qartë nga kjo marrëveshje është se ministri i Brendshëm dhe prokuroria e përgjithshme e përkohshme po krijojnë një para SPAK, një strukturë paralele por që nuk i nënshtrohet ligjit të SPAK-ut, institucioni parashikuar në kuadër të reformës në drejtësi. Mirë po çfarë garancish ligjore do të ofrojnë prokurorët që do të kontrollohen nga prokuroria e përgjithshme, në një kohë kur vetë prokuroria e përgjithshme e përkohshme nuk ka kaluar vettingun. Kur prokuroria e posaçme SPAK ekziston për momentin vetëm në letër, ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj dhe prokuroria e përgjithshme Arta Marku duket se po japin të drejtë vetes që të veprojnë me kompetenca që ligji nuk u njeh. Për çështjen reaguan sot edhe demokratët që folën për një SPAK privat kryeministrit të krijuar me një vendim qeverie të nëntorit 2017, i pabotuar në fletoren zyrtare, kurse LSI e cilësoi marrëveshjen antikushtetuese. Kundër reagoi Ministria e Brendshme që e ftoi opozitën të monitorojë punën e Task Force speciale Forca e Ligjit. Një ish polic grek i forcave speciale është arrestuar në Tiranë, i akuzuar si vrasës me pagesë i shtetasit Devi Kasmi në kryeqytet. Ish efektivi të forcave speciale greke ju kapën edhe disa armë dhe një sasi e madhe parash. Devi Kasmi u ekzekutua nga një vrasës me pagesë nga Greqia, ish antar i forcave speciale greke. Efthëmiu Efthëmius, 41 vjeç, ishte kontraktuar nga një grup kriminal që operonte në Tiranë dhe drejtohej nga Aurel Hoxhallari, i cili është shpallur në kërkim. Gjatë arrestimit, vrasësit grek janë gjetur një sasi e konsiderueshme eurosh që dyshohet se i kishte marrë si shpërblim për punën e kryer. Në një komunikim për media, drejtori i policisë së Tiranës, Ardi Veliu, tha se vrasësi i dyshuar ka qenë pjesë e forcave speciale greke dhe është përjashtuar për trafik droge.
Gjatë këtij operacioni, policia arrestoi edhe Elton Halipajn, Malvin Dinellarin dhe Elton Hoxhallarin, të cilët ishin pjesë e grupit kriminal dhe kishin role të ndryshme për të siguruar mjetet dhe përgatitur infrastrukturën për realizimin e vrasjes. Ndërkohë, kjo është vila në periferi të Tiranës që grupi përdorte si bazë. Policia gjeti në brendësi të saj një arsenal të vërtetë armësh. Uniformat blu sekuestruan pistoleta, automatik, sniper, municione, raketa hedhës dhe bombë me telekomandim, madje edhe një dron. Burime nga policia bën me dije se ky grup kriminal ishte një nga më të rrezikshmit që operonin në Tiranë dhe kanë qenë të dyshuar për disa vepra të rënda penale. Gjykata e Tiranës la në burg edhe 26 vjeçarin Mario Meshini, që dyshohet se nxorri në prit mikun e tij Devi Kasmin, mbrëmjen e vrasjes, ndonse Mario Meshini nuk e pranon këtë akuzë. Devi Kasmi kishte konflikte të hapura për pazaret e kokainës me Domart Konjarin, një eksponent kriminal i kërkuar nga drejtësia franceze. Drejtori i policisë të Tiranës, Ardi Veliu, tha se po hetohet kush ka qenë porositësi i vërtetë i vrasjes, kurse ministri Xhafaj e cilësoi operacionin si të suksesshëm. Topvizchannel.tv nuk është thjesht një faqe interneti, është gjithçka në një faqe interneti. Lajmet më të rëndësishme të politikës, kronikës dhe ekskluzive. Gjithçka rreth sportit me një ndërfaqe përkombëtare në futbollin dhe Formulën 1. Zhvillime nga showbiz e lifestyle në vende në botë me një portal të dedikuar, Pop News. Videot e të gjitha programeve i gjeni me një klikim të vetëm në topvizchannel.tv. Informacioni dhe argëtimi në duart tuaja. Qeveria nis projektin e rilindjes në fshat me mbështetjen financiare për 100 fshatra ku synohet të rjetësohet ekonomia dhe agrobiznesi. Ministria e Bujqësisë ka përzgjedhur 100 fshatra në të gjithë vendin ku projektet do të mbështeten me fonde duke nisur nga fundi i Shkurtit. Sipas qeverisë, ky program bëhet kështu pjesë e skemës kombëtare për zhvillimin rural që synon rjetësimin e ekonomisë në fshat. Kushtet reja për ta parë të ardhmen në fshat si një të ardhme të lidhur jo thjesht me prodhimin bujqësor në funksion të tregut, por edhe si zhvillim turistik me bazë bujqësore. Ministri i Bujqësisë tregon si u përzgjodhen 100 fshatrat. Kemi zgjedhur ato fshatra që kanë treguar 25 vite edhe pa një politikë mbështetje të posaçme të ndërtojnë diçka. Pra të promovojnë një prodhim tipik, të ndërtojnë një fest tradicionale, ta kthejnë atë në një burim vizitorësh. Gjirokastra është qarku me më shumë fshatra të përzgjedhur si pjesë të programit me 13 të tillë. Projektet do të paraqiten në Ministrinë e Bujqësisë, ku një grup pune i formuar edhe nga Ministria e Turizmit, Mjedisit dhe ajo e Kulturës do të përcaktojnë fituesit. Voskopoja është mes 100 fshatrave të përzgjedhura nga qeveria në këtë projekt, por në mes të fshatit është ngritur një ndërtesë betoni mes shtëpive tradicionale me gur që ka hasur kundërshtimin e banorëve. Historia, natyra dhe kishat mesjetare të Voskopojës janë një tërheqje shumë e fortë për turistët. Shifrat e tyre që kërkojnë të vizitojnë këtë fshat të famshëm rriten çdo vit dhe për të mbështetur dëshirën e banorëve për të mikpritur turistët, atje nisi dhe një projekt të rehabilitimi. Kanalizimet u ndërtuan nga e para, po ashtu edhe rrugët që poshtrohen me kaldrëm për të respektuar traditën e shtëpive të vjetra ndërtuar me gur. Por në mes të fshatit është ndërtuar një objekt që bie ndesh me gjithë pamjen tjetër. Në mes të shtëpive të vjetra me gur është ngritur një objekt betoni me të njëjtën logjik si kulla në mes të Korçës. Banorët por edhe turistët tregojnë se objekti nuk është në harmoni me fshatin. Është gjë e mirë shumë që të marrë informacione të gjithë. Thonë që është edhe një si tualet për turistët, thonë dhe një qendër informacioni. Nuk është vend i përshtatshëm aty ku e bën. Po kjo shërben se turistët e ujë që vinë nuk dinë, pyesin, ne s'dim t'ju japim përgjigje. Do doja që sheshin ta kishte të lirë dhe qendra e informacionit pa diskutim të ishte, të zinte një vend tjetër. Ndërtesa që do të funksionojë si zyrë informacioni ka edhe një hark simbolik, për të cilin thuhet se është ndërtuar për të përkujtuar persekutimin otoman dhe shkatrimet e djegjet e shpeshta në këtë qendër, e cila në shekujt e errët të pushtimit osman kishte të vetmen shtyp shkronjë dhe akademi. Por simbolika e zgjedhur krijon një kontrast shumë të fortë me arkitekturën e Voskopojës, të cilën nuk e ndryshuan dot as turqit dhe as komunizmi. Keq menaxhimi i mbetjeve urbane të qytetit të Pogradecit dhe fshatrave që ndodhen rreth liçenit kanë bërë që pothuajse gjithë bregu, por edhe thellësia e ujit të mbushet me plastik dhe mbetje të tjera.
katastrofës mjedisore në të cilën Shqipëria ndodhet nuk i ka shpëtuar as liçeni Ohrit në Pogradec. Për gjatë gjithë vijës liçenore, duke nisur nga Pogradeci në Tushemisht, kilometra të tërë, mbetjesh, plastik apo dhe materiale të tjera gjenden të depozituara midis bregut dhe ujit. Liçeni Ohrit në Pogradec vazhdon të shihet si një depozit të grumbullimit të mbetjeve. Përpjekjet për të renditur atë në listën e pasurive botërore vazhdojnë prej vitesh, por shpresat për të qenë në UNESCO janë ende të largëta dhe duket se nuk ndikojnë as pak në ndërgjegjësimin e qytetarëve dhe instancave për të qenë më të kujdesshëm. Karakteristikë e liçenit të Ohrit ka qenë uji i kulluar, por veprimtaritë njerëzore në pellgun ujmbledhës vetëm për pak dekada të fundit e kanë ndryshuar këtë gjendje. Stina e dimrit e rëndon situatën në bregun e liçenit, pavarësisht se edhe në këtë periudhë të vitit turistët nuk mungojnë. Çdo vit Bashkia e Pogradecit shpenzon për pastrimin dhe sistemimin e bregut, e megjithatë nga Pogradeci deri në Tushemisht, gjendja vjen të jetë alarmante për shkak të mënyrës së gabuar të trajtimit të mbetjeve urbane. Fushatës për mbjelljen e pemëve rreth Tiranës sot i është bashkuar edhe një nga gazetarët e njohur në vend. Rion Velia i tha se falenderonte të gjithë ata që i bashkojnë projektit për pyllin orbital. Gazetari Bashkim Hoxha është bashkuar nismës së Bashkisë së Tiranës në aksionin për mbjelljen e 100.000 pemëve gjatë sezonit dimror. Në ditën e ditëlindjes së tij, Bashkim Hoxha ishte pranë kalimit Mjull Bathore, ku mbollën 100 pemë. Kryebashkiaku i Tiranës Rion Velia i vlerësoi angazhimin e Hoxhës si një detyrë qytetare e që kontribuon në zgjidhjen e problemeve aty ku është nevoja. Jam posaçërisht i lumtur sot që në këtë aksion, edhe pse ditë me shi, bashkuar një nga njerëzit më të dashur për shqiptarët, Bashkim Hoxha, i cili sot ka edhe ditëlindjen, edhe nuk besoj që kishte një mënyrë më të bukur për të festuar ditëlindjen se me mbjelljen e 100 pemëve në këtë zonë të pyllit orbital të Tiranës. Sot pafund mirënjohës për qytetarinë e bashkimit, nuk mjafton të jesh vetëm gazetar i mirë, nëse si e qytetar i mirë. Edhe falenderoj posaçërisht sot që mëngjesin e ditëlindjes pas emisionit e kaloj në Tiranë për këtë mbjellje dhe dua t'ju uroj jetë gjatë edhe ta falenderoj me gjithë zemër për qytetarinë edhe për gjithë kontributin e shkëlqyer në Shqipëri. Kryebashkiaku e vlerësoi nismën për mbjelljen e pemëve të reja që do rrethojnë kryeqytetin me një kuror të gjelbër për mjedis më të shëndetshëm për qytetarët. Fushata jon ndonjëherë për një cinik thotë orë na çmenën për ditë, po me sa duket nga shembulli i suksesshëm i bashkimit, vetëm gjërat që kanë këtë sens përkushtimi ditor janë gjërat që hedhin rrënjë, jo vetëm kuptimin fizik si pemët sot, po edhe në kuptimin moral dhe kulturor për vendin tonë. Enti regulatori i ujit ka hartuar një raport sipas të cilit ujësjellsat në gjithë vendin nuk janë organizuar sipas ndarjes së re territoriale. Kjo sjell mungesë kontrolli e mëtej probleme me lidhje të paligjshme dhe që mund të reflektojnë edhe në çmimin e shitjes. Aksioni kombëtar që ka lajmëruar qeveria për të ndërprerë vjedhjen dhe shpërdorimin e ujit nuk është garanci se çmimi nuk do të rritet. Në raportin vjetore, enti regulatori i ujit thotë se krahas problemit të lidhjeve të paligjshme, faktor tjetër kryesor për gjendjen e dobët financiare të ujësjellsave në mbar vendin janë edhe tarifat e ulta të shërbimeve. Çmimet e furnizimit publik me ujë vendosen nga enti i ujit pas propozimeve që vijnë nga pushteti lokal që administron ujësjellsat. Në raportin vjetor të endit thuhet se shoqëritë e ujësjellsave nuk janë riorganizuar sipas ndarjes së re territoriale, edhe pse kanë patur një vit afat kohë për ta bërë, ndërkohë organet mbikëqyrëse që janë bordet e ujësjellsave nuk e ushtrojnë kontrollin dhe monitorimin mbi shoqëritë dhe drejtorët e tyre. Sipas raportit, një nga arsyet kryesore të kësaj tendence në rënje të performancës është se viti i kaluar ka qenë një vit elektoral, që zakonisht shoqërohet me shtim artificial të numrit punojësve në shoqëritë e ujësjellsave, rritjen e shpenzimeve në përgjithësi, si dhe të një rënje të vullnetit të zbatimit të ligjit që reflektohet në uljen e arktimeve. Ministri i Jashtëm i Greqisë Nikos Kogjas skërcënohet me jetë atij, mbriti në një zyrë një zarf me 3 plumba. Aleksandër Marku na sjell detajet. Ministri grek i rendit Nikos Toskas gjatë një emision informativ të mëngjesit të së premtes ka zbuluar se kreu i diplomacisë greke Nikos Kogjas ka marrë një letër ku kërcënoi për jetën e tij dhe të familjes së tij. Kemi 3 plumba ndaj teje, thuhet në letrën që ai ka marrë, e cila ndodhej në një zarf anonim që ka mbërritur ditën e njëjtë në Ministrinë e Jashtme, ndërsa thuhet se letra përfundonte me frazën "Ushtria duhet të hyjë në parlament". Kryediplomati grek është pozicionuar më vonë me anë të një postimi në Twitter ku shkruan se sistemet të caktuara, gazeta dhe kanale televizive që prej kohësh hedhin balë mbi të janë autorët moral të kërcënimeve. Pres, ka thënë ai, që dhe demokracia e re dhe kisha greke të dënojnë aktin përkatës.
Sipas burimeve të policisë që ka filluar hetimet për çështjen ndaj zotit Koxhias, është dërguar edhe një letër tjetër kërcënuese në shtëpinë e tij, si dhe 4 të tjera ndaj ministrave të kabinetit Cipras. Në letër ka paralajmërime për çështjen e emrit të ish Republikës Jugoslave të Maqedonisë, si dhe kërcënime për ata që janë shprehur kundër tubimeve që kundërshtojnë që termi Maqedoni të jetë pjesë përbërëse e emrit të ri të fqinjit verior të Greqisë. Informacione të tjera të pakonfirmuara thonë madje se ka pasur dhe 2 telefonata kërcënuese për jetën në shtëpinë e zotit Koxhias. Të gjitha partitë politike greke kanë nxjerrë deklarata për shtyp ku dënojnë kërcënimet ndaj politikanëve grek. Për Top Channel, Selanik, Aleksandr Marku. Në Shtetet e Bashkuara sapo është publikuar një raport i republikanëve të Kongresit ku pretendohet se zyrtarët e lartë të zbatimit të ligjit si Byroja Federale e Hetimeve dhe Departamenti i Drejtësisë janë treguar të njanshëm ndaj presidentit Donald Trump. Ilir Ekonomi i Zërit Amerikës do të na sjellë detajet. Ilir, përshëndet, çfarë lidhje ka në fakt ky raport me hetimet që po zhvillohen në Shtetet e Bashkuara rreth lidhjeve të fushatës së Donald Trumpit me Rusinë? Po, është një raport i lirë që ka ngjallur shumë bujë dhe ka shpërsuar luftën politike sepse ka të bëjë me një çështje të rëndësishme. A është politizuar hetimi që vazhdon të bëhet fushatës së Donald Trumpit për lidhjet e mundshme me Rusinë ose për një bashkëpunim të fshehtë me Rusinë? Pra, a janë treguar të njanshëm ndaj presidentit Trump zyrtarët e lartë të zbatimit të ligjit si Byroja Federale e Hetimeve dhe Departamenti i Drejtësisë? Raporti u publikua në mos gabojmë rreth 2 orë më parë, e kemi të gjithë në dorë dhe republikanët thonë aty se gjithçka tregon se është abuzuar me hetimin e FBI-s rreth lidhjeve të përfolura të fushatës Trump me Rusinë, qysh në fazat e hershme të këtij hetimi. Raporti është përgatitur nga anëtarët republikanë të Komisionit të Kongresit për Inteligjencën, të cilët thonë se kemi të bëjmë me një shkelje shqetësuese të proceseve ligjore në hetimet për Rusinë. Vetë presidenti Trump, që para disa ditësh e kishte bërë të qartë se do ta autorizonte publikimin e raportit, me gjithë kundërshtimet e ashpra të Departamentit Drejtësisë dhe të FBI-s, sipas fjalëve të presidentit, ky dokument tregon se shumë njerëzve duhet u vit turp nga vetja. Në komentet që ai bëri pak orë më parë dhe që ju po i shikoni tani, ai tha, mendoj se kjo është e tmerrshme, njerëzit duhet të dinë të vërtetën. Mendoj se është e turpshme çfarë po ndodh në këtë vend, tha presidenti. Më konkretisht, Ilir, si shtuhet edhe në dokument, ish drejtues të FBI-s dhe të Departamentit Drejtësisë kishin arritur të merrnin leje nga një gjykatë e posaçme për survejimin e një pjesëtari të fushatës së zotit Trump rreth lidhjeve të tij të dyshuara me Rusinë, dhe në dokument thuhet se leja e survejimit u mor duke i mos i treguar të vërtetën gjykatës. Nga ana e saj FBI-a thotë se dokumenti është i pasakt në ato që përmban dhe se atij mungojnë element thelbësor. Pritet që presidenti ta shfrytëzoj publikimin e dokumentit për të diskredituar pra krejt hetimet që po bën prokurori i posaçëm Robert Mueller rreth lidhjeve dhe bashkëpunimit të mundshëm të fshehtë të fushatës Trump me Rusinë. Këto hetime presidenti Trump i ka quajtur në fakt një gjueti shtrigash. Ilir Ekonomit, falenderoj për këto informacione. Kuksi flamurtari është ndeshja kryesore e kësaj jave në Super League. Veri lindorët shpresojnë përfitore në shtëpi dhe barazim me vlonjatat në renditjen e kampionatit. Kuksi do t'i rikthehet objektivit kryesor të këtij sezoni, mbrojtjes së titullit kampion në kategorinë superiore. Por të dielën në orën 13 në stadiumin Zeqi Rymeri do të ketë përballë flamurtarin, forcë e dytë e kampionatit dhe skuadër e forcuar ndjeshëm në merkato ashtu si Veri lindorët. Flamurtari ka një ecuri mjaft të mirë dhe është ekipi organizuar. Alla nuk do të luajë ditën e diel dhe shpresoj mos ta humbasin për shumë kohë. Ekipi duhet të jetë i bashkuar që mos t'i ndjej mungesat. Shpresoj të arrijë fitoren e parë në Kukës. Në 2 ndeshje që kemi luajtur ekipi është përgjigjur mirë, por kemi ende shumë punë. Nuk e njoh ende superioren pasi kam vetëm një ndeshje, ndërsa në kupë përballem me një ekip të konsoliduar si Tirana. Vetëm koha do të tregoj sa i shndrueshëm është ekipi. Duhet të përmirësohemi në qarkullimin e topit, por më pëlqen shumë gjendja fizike që është optimale. Kemi një diferencë 9 pikë me Skënderbeun kryesues dhe kjo ndeshje nuk do të jetë përcaktuese. Ndaj flamurtarit Kuksi ka fituar gjithmonë në shtëpi. Nëse imponohet të dielën në shtëpi, ekipi i pakult do të barazojë flamurtarin në renditjen e superiores. Për të gjithë tifozët që do të duan të ndjekin ndeshjen në stadiumin e Kuksit, hyrja këtë fundjavë do të jetë falas.
Gana për kreun e Federatës Shqiptare të Futbollit ka hyrë në fazën më të nxehtë. Armando Duka dhe Bashkim Fino, dy kandidatët për kreun e FSHF-s, shpalosën platformat e tyre në Top Channel, ndërsa nuk munguan edhe akuzat tonet e larta dhe sulmet në adresë të njëri tjetrit. Armand Duka dhe Bashkim Fino, kandidat për kreun e Federatës Shqiptare të Futbollit, mbritën në Top Channel 30 minuta përpara nisjes së emisionit të pa ekspozuarit. Ata u shfaqën të tendosur me njëri tjetrin. Emisioni nisi qetë, ku të dy kandidatët u pyetën nëse politika ka përdorur Federatën Shqiptare të Futbollit për interesat e saj. Në asnjë rast nuk kam dhënë institucionin as për Edi Ramën dhe për asnjë politikan tjetër. Ky bashkë me pjesën më kryesore drejtuese të Federatës Shqiptare ka marrë pjesë në hapjen e konventës së partisë së vëllait vet, Agraria Amigdaliste. Blendi Klosi, e kalon punën, me fushatën e Federatës. Po vazhdon me flet Ditmir Bushati, e harroi ujtin e Greqisë, detin, merret me fushatën e Federatës. Debati u përqendrua tek delegatët që do të votojnë me shtat shkurt për FSHF-n, përfshirë edhe disa shoqata të regjistruara së fundmi në gjykatë. Fut edhe Lul Bashën, mik. Mori telefon kryetarin e gjykatës. Shpejt të regjistrohen urgjent gjithë shoqatat, se na duhet në datën 7. E kupton? Do të themi gjithë Ore, ti që je pa edukat fare, po ne të marrë. Vendimet, jam shumë i qetur. Në atë kohë sa i qetë jam. E di. Unë kam tamam Po e shoh, po e shoh. Çfarë u mbasur më? Po çike dhe i pa edukuar. S'kam çfarë u mbasur, fare. Dy kandidatët jo vetëm që nuk gjetën qetësi, por ata shpërthyen në akuzat të rënda mes njëri tjetrit. Ti në 16 vjet ke abuzuar me futbollin shqiptar. Ti ke vetëm një rekord. Ti ke shtuar luksin tënd në zyrën tënde edhe të njerëzve atje. Ti harxhon 900 milion lekë për Ti ke një rekordin dhe përsërisësh rekordin që ke vrarë shqiptar gjatë periudhës tënde më shumë se në luftën e dytë botërore. Pas kam vrarur. Gjatë vitit që ti ke qenë kryeminist. Kam vrarur. Këtë ke rekordin e jetës ti dashur. Kur tregoj ortakëve të tu, ata i të kanë thënë Duka i krimit dhe Klarinë Sejmurta. Duhet tregoj atij, se ata e krijuan Shqipërinë ashtu. Pas këtyre akuzave, dy kundërshtarët për presidencën e Federatës Shqiptare të Futbollit u ndanë me një shtrëngim duarsh. Ky ishte edicioni mbrëmjes këtu në Top Channel. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Bashkë miropafshim. Miropafshim.